19 ekipet e tjera pjesëmarrëse në kampionatin e kategorisë së parë për sezonin 2018-2019 kanë nisur prej ditësh përgatitjet dhe i vetmi ekip që ende s'ka bërë këtë gjë është Vllaznia, diçka absurde në fakt, por ky është realiteti i një vonesë së tillë së zgjatur e nisjes së stërvitjes, kryesisht katër nga mosmerrimi i stafit të ri teknik, një proces që ka zgjatur më shumë se sa duhet, por që më shumë mundësi do marrë zgjedhje në fund të kësaj jave në mënyrë që ditën e hënë skuadrat e nisin vitin burimin për klubin Vllaznia bën të ditur, se aktualisht në kontratë janë rreth 25 futbollistë të cilët do të vinë në dispozicion të trajnerit të ri për të nisur punën. Kuptohet që edhe njeriu që ulet në pankinë kuqe blu do ketë vështirë në fillim pasi ekipi aktualisht nuk mund të zhvillojë fazë përgatitore sepse nuk ka kohën e mjaftueshme në dispozicion. Por një tjetër çështje që përzihet është ajo rinovimi të kontratës me disa prej lojtarëve titullar të sezonit të kaluar. Nuk perështohet mundësia që ndonjëherë prej tyre të mos pranojë të rinovojnë me kushte të reja që po i ofron klubi. Megjithatë, pa shkuar deri atje, gjëja e parë që duhet zgjidhur është emërimi i trajnerit të ri, prej të cilit më pas ofrohet dhe lista me lojtarët aktual që do jenë pjesë e saj. Administratori i ri i klubit Suad Lici ka bërë të ditur tashmë se për emërimin e ri në pozicionin trajneri dhe drejtori sportiv, çdo gjë është në dorën e kryebashkiakes Ademi, e cila duhet t'i jap vendimin përfundimtar në lidhje me të dy postë rëndësishme. Deri pas ditën e së dielës mendohet që do të mbyllet ky proces, sepse në rast të kundërt pasohet për skuadrën, do jetë për të mëlla.